Të Korçës, përshëndetje qytetit me tradita në kulinari, përshëndetje një qyteti i cili është njohur për kulturën me shekuj me radhë. Si japim një truk magjik me produktet e kompanisë Neranxi që do ta bëjnë edhe më të shijshme këtë gatim, por edhe më të bukur ditën tuaj. Në një qytet tjetër, që do të shihemi andaj.